Kosova dhe përëndimi ku ka më shumë vlerë puna. Edhe kjo është pra në atë kuadrë të dilemës atyre që janë duke menduar se a duhet shkuan përëndim për të zetër pun, apo atyre që po qëndrojnë ose që po këthehen për të punuar në Kosovë. Naturisë se gjithë një ishojmë krasimet se mund tjetë paga me lartë, po pastaj kostoja e jetesës në fund të bënë që ndërshëta më fund muajit kesh më pak para në zepë se sa të punohet në Kosovë, por edhe arsujet e tjera që i përvendëm. Më më pytë mu, ku ka vlerë më shumë dhe më thëmë këtu. Po, a, jo, është një, dhe gjonë, nuk është problemi vetëm i joni, është edhe problemi i regionit. Madi është edhe problemi i Gjermanisë, që kështë nuk ka fuqi punëtore. Ku ka e, tash punën, varet edhe për cilit kontekst e kështë edhe qaj individu, se unë si individ, e, e, ku, cila është më shumë vlerë. Pagat, Tha, e thamë që paga nuk është në është prioriteti nëmër një për një përson. Uh, shumë herë, edhe vetë nuk u njësë edhe për praktika vënd, ashtë edhe prej, prej vetë vetës, është uh, uh, a, a javlin më najtë këtu nëse unë nuk e kom një sistemi që di mbron, mm. në kuptimin e shëndëtsia, nëse më qesim për punës, uh, prej bankës, cilat jenë alternativat e mija, kush i pagun, a kom një sistem social që e mon uh, mu, nëse nëse bëm nën ku e kom qatë sistemin në cili më, më, e, e, e më dimon me ndajtu në punë dhe me më qëndru në punë dhe me me cilat janë, e thamë, edhe pjesa e, e arsimit, gjithmonë mund të që arsimit është i topë, pra ku ka ma shumë vlerë punë amë varët prej cilit kontekst e, e përdorë. A përdorë punën vetëm se në aspektin e standardeve nuk do më thonë që jemi ma keqë, e thamë edhe ato, po ku ka ma shumë vlerë, borët edhe që ose i marim edhe gjitha që paketën paketin tjetër. Uh -huh. uh, unë Shon. mendoj që, më në qashtja emigrimit, na e mi për vite tona me, me migrimin dhe nuk është diçka e re, e cila po ndodh, uh, njerës uh, sidomos tash në kemi pas pritje, pritje që ndoshta në Kosovë, në Republikë, shtetë pavarur, njerës të, kanë me qëndruaj elementi patriotikë,